Pa dyshim, jo Clintoni i paguar nga Soros. Ha? Thash. Po, për atë që po bim dhe ne debat këtu. Clintoni si figur, pra njeriu që për të na çliruar ne, hodhi bomba mbi Beograd, po na kërkon këtë gjë. Pra, nga ana e PR-it është gjë fantastike. Problemi është, a duhet kjo, si duhet përkthyer kjo në teren? Kjo në teren të përkthehet që si e ka ai i Zveçanit dalin nga zyra. Në qoftë se Clintoni ka ardhur për kaq, unë nuk e di. Shpresoj, po për këtë nuk kam fakte, mos jetë një projekt më i madh që ta nashkalohet Prishtina dhe projektit jetë për t'i dhënë Edi Ramës më shumë hapësirë për të negociuar në emër të Kosovës.